A do të mundshëm, ça bane? Si kalove? Ja. Si si është më komentu njoni që për atë ja shi motrën, tritol mushëm o vtek familja. Për kokë familjes tritol mushëm për tyrë. Ashtu shkrujt ai bosi mother. Me ke je, thot, po me të shpisër, me kalamajt, me shinë me që në të këpullër. Ku je o king? Për ty pasha kokën e denarës nëse nuk i lej kalamajt rrugëve. Vesh me thanë tjerët. Shpërthe diku, u bum. Ashtu më shkrujt njoni, vllai që a du fort, që atë sa du atë s'du asnjëherë. Që ai është, e kam në zemër që atër. Tatuazh kam me e bë atë, po kam për ta bë me fytyrë. Kam për ta bë me fytyrë atëherë. Nuk ka qef ai që ta përmenim kështu. Po e kam kështu byrazer pik dobët atëherë. Kush është? Pas e tregoj, është njoni, është një nga kartelat më të forte më në Shqipëri. A njoni, një kartel. Ai karteler. Është njoni që qia motrën, makinën më varri karin ka 63 2025. Makina më varri karse. Është bilioneri vajt ai. Për atë ja shi motrën, me thonë tani ai shpërthej, më vdek denarën nëse shpërthej. Katër birra, 2 kg tritol edhe varri kari, mren, bu. O servil, dhe, po s'jam servil, mërse. Kam njerëz se i du fort, s'do të thotë se je servil. Kur të respektojnë njerëz niveli shumë i lartë, nuk je servil. Servil je kur bë servilin, varikarin me legena. Po si mund të bësh servilin me i rob që të respekton që është nivel që i rob që s'mund ta shohësh me sy. R R Megalux. Edhe rën rën. O ftyrë dhim, thot njoni. Shtuar të Green Coast jam, a ka në njoni që do me më vrarë? Ha? A ka në njoni në i problemër? Se di si jamër, ku të ngec, du me bo emër. Hape, o Guqo, i ka Guqo se na qave karin, ti, Guqo, do sherr, ti, Guqo, që ku është? Ky do sherr, ja erdhi, ky do sherr, do maj karin. Erdhi ky gangsteri. Leri këto muhabetet e kozo. Po qa bën? Do sherr ti, pse do sherr o shoku? Ja ku më ken mes Green Coastit. Po leri këto e të më sjell në muhabetet o kozak, hec para, leri këto muhabete. A di ç'a të bëja gush, pasha kokën e familjes të hajnë dhamër. Mendova se them mut, po leri këto muhabete. Po ku je, pra, ke në Europë me ma sjell kështu, shë ku më ke. Po leri këto muhabete o kozak. Guço, kur të kap ty ka me të rrjep si ketchup. Prap me këto muhabete ti. Po pra, mëse më shajte atë ditë, kujto se të kam marruar rëpta. Ku, të kërkova falje, thash të kërkoj ndjesë 100 herë, s'kam fal vajzat po e pse qa jam unë kish apo xhami? Po pse qa jam unë kish apo xhami të fali tyre? Po leri këto muhabete o kozak, hec para o kozak. Ore nuk eci para, jam duhet veç mrapsh, kam ec para, s'kam pa gjë Ore lëviz pak para po të them, a keni rob me ma sjell tu te Green Coasti? A keni rob tu me ma sjell tu te Green Coasti? O kozak. Ja fus edhe dy birra, edhe ma sill. Leri këto muhabete hec para kozak. Ore tek pull jam, nuk jam as me asnjë. A keni rob që kom ken mes Green Coastit, ma sill, pasha kokën e denarës, edhe tregoj se ça bëj. Leri këto muhabete hec para. Ora, më bone si i fort, më the shkon fier, shkon kështu, shë kom ken mes Green Coastit. A keni rob me të prit, më ke 3 ditë kështu. Më ke 3 ditë kështu. A keni rob? Kur të kap kam me të rrjep, a ngjove? Ty. Prap me këto muhabete. Kur të kap do të rrjep. Po, do të rrjep ty. Do të rrjep. Për zotin me këto muhabete prap. O, rëp kam me të rrjep ty. Kujto se të kam marru rëp ta. Ore leri këto muhabete hec para re. Sa herë që pi viza malli më kujtohesh ti, me të rrjep. Ore hec para leri këto muhabete. Ti u bërë me dy fëmijë Okej, po. Okej, U bërë me dy fëmijë po flet viza, un, rri mirë. Un zoti i kam dy fëmijë, po ti s'ke me pas kurrë fëmijë. Leri këto muhabete o budalla. Anxhan, ku je Guç? Leri këto muhabete o kozak, hec para. Po ku je mërë se më ke shtur? Ore vetëm hec çik para po të them. Po para, më na para mrapa, ku do me të shkurë? Vetëm hec para, leri këto muhabete, ça bëhet? Ore para po heci, po ku je? Okej, njerëz, ma çoni pak live-in te 10.000 veta shpejt. Bëni like edhe share gjithë bashkë. Do të marrim peng o kozak, pasha kokën ku ka pill motre që merr mu peng o kara. O leri këto muhabete o kozak man. Ec para. Ku je pra? A ke një rob të ma nisësh? Çfarë? Ja pra ku më ke në rrugë tek pulla. A ke një rob të ma nisësh? Kozak ika, po me këto muhabete ika vlla. Kur të kap kam me të rrjep o gush, mos e harro. Ore harroj këto muhabete, harroje. Do të kap edhe do të rrjep si keq. Do të do të torturoj. Harroje, harroje. Do ja kërkoj si nerë ca kartelave, do i them vetëm e du të lidhem. O Kozak, dëgjo, vetëm mos më nguc, vetëm mos më nguc, kaq. Ja, ja, nuk më ke nguc ti mor. Hajde në Tiranë ti hape live-in, live. Zë? Hape live. Unë s'kam problem, s'kam asnjë problem. Hajde tek pull, siç kam ardhur unë tek O Kozak, harroje këtë muhabet Kozak. Ec Unë po të them, hajde pra, a keni Po i ka budalla je ty me familjen do tek pull. Ma sill këtë çohet kari ty, që ke më të fortin ma sill. Pse? Ka marrë zemër nga ca kartela. Prap me këto muhabet. Por, po, do të gjuj ty, do të rrjep. Mua? Por, po, ty. Shtash ja fusi dy viza mall, sa të shkoj te dhoma, ja fusi dy viza dhe tregoj unë. Ore je me fëmijët për pushime, harroj këto muhabete. Ore kam fëmijët, fëmijët i rujt Zoti, kanë për t'u rrit siç jam rrit dhe unë jetim. Po ti çka ke me bë? Ku je? Dil jashtë. Okej, Kozak, e bëjmë një lojë kështu jo. Ça loje? Unë e vë ty n'kafaz 50.000 euro bast. Më rref, më rref tek e tekër. Me Glock, të dy me Glock. Me Glock, hajde dalim Glock, më vdek jo familja, jo me motra, hajde dalim jo, Glock. Jo me Glock. Hajde dalim pa thake. Kur me një te, me një teke, me teke Nuk jam për grushta, hajde dalim në armë. T'ja me teke, me çifte teke, me çifte teke nga pylli. Ku je? Ku je se nuk ke të shkallët? Ku je? Ça shkallë? Ku shkallë? Po tu më ke na, po të pres tu 10 minuta. Mes green okay, dëgjo, rri aty një sekond. O ka, o guç, un kam bërë rulet ruse drun madh, o guç, po ta fus ti pluma, o guç. O guç. Ore, leri këtë shikoj, ja nisëm me elefanta këta tani. Okej, o guç, e kam bërë rulet ruse tu vra vetë, si teke nga pylli. Jo, po mos me fut pluma aty, a interesir. Ke los me rulet me vërtet? Për kokë dhe narës nëse se kam bo. Live? Live. E po ti pas... famshëm, kam pas 24 veta live. Tu më pa. Ti pas ke ik nga mendja? Ore ku je? Më fal që ta them kozak, po s'ka ilaç që të shëron ty. Sa herë që pi mall guç ke fillu të më dal ti nga Noizi, më ke fillu të më dal tjerët. Për zotin po më çon kategori me Noizin. Atëherë më dilte Noizi n'pasqyrë sa herë pija mall, më po, kujtohet po, ai tani më kujtohet. Noizi është është 20 vjet karrierë vëlla, unë sa e nisa, as një vit nuk kam. Ku je, ku je? Ore prap me këto muhabete, leri këto muhabete hec para o kozak, shi para, vetëm mos më ngacmo para mos. Kena ec varikarin, s'kena pa gjë në terezi tu ec para, ta provoj mirë tu ec mrapsh. Po i, më bëj një salto mbrapa pas. O Guç, hape live-in bëjmë ne i lojërë, me dënime. Hajde varikari. E bëjmë këtë lojë. Ej, po mos më ngacmo më më shoku se pi katër birra mu më rri menja të tyre. Ore unë të thash, dëgjo, një gjë të kërkoj ndjesë për gratë, për nënat, edhe nëna ime më ka folë, po, të kërkoj ndjesë, nuk kam faj gratë, vajzat. Bravo, mirë, qashtu dhe unë të kërkoj Vetëm mos më nguc, kozak. Po nuk të nguc pa blok, po mos marrë me më provoku më dhe, se unë pi katër jo, unë mal, vetëm këta katër birra, po deshe, e lozim një, një me një me teke, me një po, çifte teke hape me vete. Hape live, hape live. Me çifte me teke nga pylli. Me çifte, rëft, kam me gjujt në çifte, drun mal në çifte, rëft. Hajde, hajde, guç. Hajde, kalofsh bukur, zoti të ruajt. Hajde, hape live, no pa shpeja, ku je karderi kam frik, kam frik të futem live. O gush, me rëp shpija gush, bë me taku në jerë live, pasha kokën e denaros, kam me Por e leri këto muhabete se jam edhe lab me origjinë, o vlla, rri mirë. Asa laba kam pa, ja, prap. Rri kozak, më shijo momentet, vlla. Ka dal dielli, 4000 veta në live. Njerëzit po mirren peng me kap 1000 veta në live, ti ke 4000 veta, o kozak. Je me 4000 veta pa bërë asgjë duke buzëqeshur. Shikoje pamjet detit aty. Ore vlla, në vend marrësh në një peshk, në një grep, me kap në një varkë, në një peshk, në një gjë, me ndenjt live. Peshka, mos e shire, me dal me grep unë me kap peshka, ta karin. Me rrjetën. Po pse herë ku ma pjek ai kari që e rritë. Tu punu të kuzhina. Ja, shiko, e shave njeriun që të gatuan tani, s'dihet çfarë Çaj të kanë kari ushqim. rri tu gatu aty për mu, Po mirë, vlla, do e pësosh ju, unë kam 3 ditë me helmim ushqimin. Ka pesh në për det, o shoku. Kam Kur 3 ai ditë me helmim peshkun e skuqën. ushqimi, o kozak. Ki Apo kujdes se vjen do të live, helmojnë. Më mirë i ka peshk vetë se do të helmojnë, o kozak. Klasik kari, nuk vdes. A e tu i live here? Nuk futem me live unë vlla, kam merak, kam frikë. E, po si të ra fama kështu më bro, ka të ndisën këtë lloj gjendje. Më kam bllokuar, më kam bllokuar. Po si kur na ndihmove ti? Unë ju ndihmova tërë me famë, asnjëri Me si jo, qasti rap, mos u kurash. keni imu në herë, ti kur ke pas 80.000 veta, Po po kozak sikur të çova te qa ishër. 15.000 veta kozak. Valla, kur ke pas fam ti bëjen sikur qa ishe, më valla, sikur ishe Tony Montana më shumë. Të çova te Tony Montana kam qenë me vërtet vlla. Po qa Tony Montana, Pa i Tony karikuar Montana. marr. O kozak, a di çfarë do me thënë me ja këputu një visit vi direkt në Vlorë? Po? Po qa vize, mos e spitot vizat, i se shtash po i këtja fusi Jo, vizat, se jam po qa jam kari, jam kështu. fetar e musliman, po e di të fal dy Po edhe unë raka. fetar jam më blok, po viza pija shi motrën pill, valla. Po a e di takoj hoxhën unë e të bëj dy raka me hoxhën vlla, e di si më Pa karikoi blok, unë dimani? me rëp shpije kam pi madhe edhe me i hoxh, më vdek familja. Ishte hoxh, pi Nuk i njoh ata oj hoxha. Po pikme, no karter. Ka ardhë karteri i venit. Hajde futu në loj. Të shpurnoj Okej, si hajde. njeri. Hajde rëp. Hajde Për një futu dy loj. orë, për një 2 orë. Po jo, jo, futu shtash, ta lidhi zhiva në rëp. Futu. Po fitova futu, unë do zhytesh në det. Më vdek familja shtosh nas po ikin nga deti, do ikin det. A, Hape, futu di te live. det, dal shikojmë Futu, o atë. pikmen. Do ma marrësh Shko i nga loj, det. rëp. Futu live, hape shtash, rëp po ikin te deti. Angjor. Shiko se kam kushërinj aty vërdo. Ku ti çohet kari këtu më ka 10 orë. O, Ku të vinë ata kushërit e ty këtu? Kusho që jeni nga Vlora, po Ai e që pat do me më kap mu, kozakun, thonë, i s'kam kemi punë me mbyll. kushurit e tu, po. Me që do kanë me harë shumë ke. Po Hajde. kusho, po pat kozakun kushërinj i O, kemi o, mbyll ti probleme. budall, ku ka pill none që më prek muare. Unë s'kam punë me kushurit e tu, me kushurit e tu, se s'kam lidhje. O kushërinj, po Po e nëse pat ka kush kozakun punë me nga mu, Green shtu Coast, kjerë, 2 orë ishin më vdek lojra denarë, TikToku, shtu të pres. Nuk ishte skenare vërtet. Edhe katër birra du unë, o bishe, edhe më duken rëp si kunje e shkrepse është rëpt. Kaq lehtë e ke me vra. No në motrë nuk ma kare, se du me vdek si karter, nuk du me vdek si pytqirë. Po pse ka dhe mënyra që mund të vdesësh me ndajt i drejt? Po mund të vdesësh i vari kar zë në gjumë, tu pi mall, vari kari, fli gjumë aty dhe vdis si kurvë. O kushërim, po e pat kozakun, i kemi mbyll muhabetet, jemi paqe. Mos e gacmoni. Në në motrë, unë s'kam punë me kushurit e tu, po kush është ai Ju kushuri? lutem kushërim mos e gjuani kushërin se do i ngelin dorë. Unë s'kam punë me kushurit e tu, respekte për kushurit e tu, se as kushurit e mi nuk më herën me punët e mi, o bish. A kupton? Po, në qoftë se ke në njonin që Ama ta mush rrita menin live-in që në do me Kozak, ta mrap shova shtum live-in ke, 4000 ta veta, marr Kozak. më të fortin e Shqipërisë në telefon dhe pill none se ma prek fijen e flokut s'karët. Ta marrin kamer më gangun e Shqipërisë edhe i them më rrifni. A kupton? E mbylli live-in e marr në WhatsApp, i them më rrifni. Që kum keni më Ta rrifni. çova live-in 4000 veta o Kozak. Lëri këto muhabete. Jo, na jo, tregon ndonjë kisha gjë. unë 2700 e kisha vetër. 1700 ishe para se të futeshëm, po Jo, na jo, trego jo. ndonjë gjë. Na trego se kam angles që na ndjekin, na trego pamjet pak. Na trego pamjet turistike se kam plot anglez. Si ishet kjo tabela, më dha. Na trego sa pamje turistike se kam anglez që na ndjekin. Jo, jo, hajde shive pamjet e Green Coast, do me ta tregu dhe numrin e dhomës. Gucci. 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 Se do vinë, thot, po pasha kokën e denarës të vi ku ti qot kari të virë. Më vdek denar. Sa morën në Gucci në telefonër? A tu na bë presione, rëp na monë, ose na lodhat më shto presione. Angjore, o ti Gucci Anglis. Sa mor, iku Gucci. Po të bën presion, po qa presioni se më vdek denara e sharroj i vej gjob më të forti që ekziston në për Shqipëri i vej gjob. Ja kam 2 orë me live up shtu më kanë. Po ku llogarisëm këta legena, burr, shtyne i shurroj në gojë, o burr. Mori pra bosi më i madh. Sa mori në WhatsApp. Mos taj kari, thare. Kari mos taj, bë. Mori që ai garderri më i madh i vendit. Tha, kari mos taj, tha. Sa ish du, pak zemër du, nuk du një gjë të madhe. Sa herë që hypi të GLE-ja më kujtohet Klevio. Sa herë që hypi në GLE më kujtohet Gango. O Gango Karderri. Qa u bështu? Vemi muzik, vemi kështu, që mos na shohin. Na mbyllin live-in. O çuna, po ju live për një 3 minuta, rë. Se ma mbyllin, rë. Tregoje kamerën. O rëp të motra shtash të hapi live-in, për 3 minuta më keni live, hajt. Ik shpejt. A, se u shiva motrat, kush me ik shpejt, se u shiva rëp në Green Coast më keni 3 dit. Ju shiva motrat. Po që në të thënë, kush ka frikë, ju shifsha motrat, për 3 minuta më keni live, re. O pila motre. A e dini ju kush mrë mua jo, ju shiva motrat, ju gjujta kallash, ju shiva racën në pill. Ju vrava për derra, motër shima, që më thoni mu ik shpejt. Për 3 minuta më keni live, qofsha më vari karsi. Ju shiva motrat, kush thot i ike nga frika. 2 minuta më keni.